Zaev ka ndjesinë që më 22 qershor nuk do të ketë mbajtjet e konferencës së parë ndërqeveritare. Mirë po nëse në ndërkohë arrin marrëveshje me Bullgarinë, thotë se kjo do të ishte edhe më mirë. Siç njoftoi në shumë gjasat e njëjte, do të mbahet takim në Bullgarinë për të diskutuar si çta detaje nga propozimi portugez, por përsëriti se në asnjë mënyrë nuk diskutojnë për gjuhën dhe identitetin Maqedonas. Kam ndjesi që më 22 qershor nuk do të zgjidhet problemi, sepse Bullgaria ka qeveri teknike dhe nuk ka parlament, por nuk është e pamundur të zgjidhet problemi. Përse e them këtë? E them që të mos i rris pritshmëritë të gjithëve, sepse realisht në Bullgari më 11 korik i kanë zgjedhjet. Por ndjej përgjegjësi para popullit ton, të ju tregoj se ne po bëjmë gjithçka dhe nuk ka asgjë të keqe nëse arrim marrëveshje, e cila do të ishte verifikuar nga parlamenti dhe qeveria e ardhshme, deklaroi Zoran Zaev, kryeministër. Kryeministri Zaev takimi me presidentin bullgar Rumer Andev gjatë vizitës në Bruksel, e cilësoi shumë të rëndësishëm. Po ashtu ai tregoi se ka pasur rastin të zhvilloj një takim 10 minutësh me presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Joe Biden, duke treguar se çfarë kanë biseduar në takim. Zaev tha se ka ftuar atë të vizitojë Ballkanin Perëndimor dhe sa ai e shprehur se me kënaqësi do ta bëjë këtë në të ardhmen. Më e rëndësishmja ishte të aftojmë presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës të vizitojë Maqedoninë e Veriut dhe Ballkanin Perëndimor. Shprehi kënaqësin pozitive sepse, siç tha, kam punuar për Ballkanin. E njoh Ballkanin, sigurisht e dini se ai ka humbur djalin këtu. Dhe me kënaqësi do të bëj plane në agjendën time të ardhshme, të vizitojë Maqedoninë e Veriut dhe Ballkanin Perëndimor. Përndryshe, më 22 qershor blidhet Këshilli i Përgjithshëm i Ministrave të Bashkimit Evropian.